Majoranca do të nisë procedurat për shkarkimin e kryetarit të KQZ-s Klement Zguri. Vendimi i marrë në mbledhjen e grupit të Partisë Socialiste u përshëndet nga kryeministri Edi Rama, i cili tha se po shqyrtohet edhe mundësia e shkarkimit të kryetarit të Bashkisë së Mallakastrës, Agron Kaplanaj. Për ne ligji vlen njësoj për gjithë, peshohet njësoj në të gjitha rastet dhe nuk gjykohet, po zbatohet. Prandaj unë mbështes plotësisht nismën e kryetarit grupit për të filluar procedurat për shkarkimin e kryetarit të KQZ-s. Kryeministri foli edhe për negociatat e zhvilluara në Kret mes dy homologëve Bushati Kocias, për të cilat tha se shënoi një kapitull të ri në marrëdhëniet mes dy vendeve, duke theksuar edhe në nënshkrimin e traktatit strategjik Shqipëri-Greqi. Bisedimet e zhvilluara në Kret kanë shënuar një moment shumë të rëndësishëm për diplomacinë tonë, por edhe për dinamikën e marrëdhënieve mes dy vendeve. Ne me Greqinë duam të kemi një traktat partneriteti strategjik dhe jo një sër çështjesh që shfaqen dhe rishfaqen në rrugën e të ardhmes her pas here për arsye të brendshme në të shumtën e herës, herë si gur, herë si gjarprinj. Duke folur për projekt buxhetin 2018, të cilin e cilësoi si një pasqyrë të dobishme të reformave, Rama tha se ai është një hap që hidhet në funksion të një vizioni strategjik të rritjes së qëndrueshme ekonomike. Të ardhurat sipas kreut të qeverisë do të rriten me 6.3%, duke kapur një nivel të konsiderueshëm të prodhimit ton kombëtar.